Ndërsa kronika e fundit për sot na çon në një pjesë tjetër të vendit, në Podujevë. Në fshatin Lupç i Epërm, familja Mengjiqi ka ndërtuar një biznes bujqësor të suksesshëm, duke u përqendruar kryesisht në kultivimin e frutave të imta. Një nga produktet e tyre kryesore është mjedra, të cilën kultivojnë me shumë kujdes dhe pasion. Në mëngjesin e hershëm, kur dielli sapo ka filluar të ngrohë tokën, në arat e Lupçit të Epërm, dëgjohet zhurma e lehtë e punës. Familja Mengjiqi e njohur për kultivimin e frutave të imta, nis ditën mes rreshtave të mjedrës, duke kontrolluar bimët dhe kujdesur me përkushtim. Aroma e freskët e mjedrës përhapet në ajër, duke e bërë çdo hap në këtë parcelë një përjetim të veçantë. Kultivimi i mjedrës, një frut i imtë por i çmuar, ka marrë vend të rëndësishëm në jetën e shumë fermerëve, duke u bërë burim i të ardhurash dhe shpresë për të ardhmen. Për familjen Mengjiqi, mjedra nuk është vetëm një kulturë bujqësore, por është pjesë e jetës së tyre së përditshme. Çdo sezon është një sfidë me vete, nga përgatitja e tokës, tek kujdesi i pandërprerë dhe deri tek momenti më i bukur, vjelja e frutave të kuqe të ëmbla. Djali më i ri i kësaj familje ka zgjedhur të jetë pranë tokës, ku tregon me krenari se dashuria për bujqësinë nuk ka moshë. E unë kam kënaqësinë që intervistën ta realizoj me djalin e tij, Butrintin, që e kam pranë vetes, me cilën do flasim për punën dhe tash sezonën e vjeljes së mjedrës. Faleminderit shumë për mikpritjen. Faleminderit edhe juve. Është kënaqësi me realizu një intervistë bashku, për shkak që jemi dy të ri, edhe besoj që do e promovojmë bujqësinë në mënyrën ma të mirë, që njëjtën kohë mu zhvillu bujqësia. Edhe pse në kohën e tashme, shumë të ri nuk është që e dojnë shumë bujqësinë. A mendon kështu edhe ti, Butrint? Është e vërtetë që shumë pak janë që... Po merren me bujqësi. Merren me bujqësi. Po ti? Ti e don? Po, unë normal. Edhe vazhdoj këtë punë kështu. Po. Atëherë, Butrint, tregom që sa vite merrni kështu me bujqësi, besoj ti prej vogël e ke pa ndoshta babin edhe hapat e tij se qysh ka fillu mu marrë me mjedër edhe do më thanë që keni vazhdu tu e rritë sipërfaqen, se besoj në fillim keni vazhdu me një sipërfaqe ma të vogël. Na po sipërfaqen dikun 50 arë janë konë. Po. Tash e kena rritë, e kena bo 3 hektarë. Mm Pi 2015-ës na jena kultivues të mjedrës. Po. Edhe vazhdojna me kultivu. Po, tash në këtë sezonën e vjeljes, besoj puna lyp shumë angazhim të madh edhe ndoshta edhe fuqi punëtore. Ka fillu mirë sezona? Mendon që vjelja ka rendiment të mirë si po, vjet? Rendimenti është i mirë, fruti është i mirë, qysh pe shihni edhe vetë. Çfarë lloj mjedre është? Na trego pak, Butrint. Kjo është lloj Mapen, holandeze. Çka ka të veçantë ndoshta kjo lloj prej llojeve të tjera? A është ndoshta ma i përshtatshëm për këtë tokë, apo si keni bo ndoshta ato analizat e tokës, jo për me e kuptu që është i mirë? Është fruti pak ma i qëndrueshëm. Sa herë në ditë i ujitni? E keni sistemin pikë-pikë? E kena sistemin pikë-pikë, këtu ujitjen e kam vetëm mramje, se ditën nuk është e mirë. Po kur të merr edhe thotë shumë, ja lëshojnë edhe ditën. Po, po e shoh që e keni edhe në sera. Po, edhe në sera. Cila është arsyeja që i keni i mbani në sera? Për serë është viti i parë, serën e kena bo vetë financim, tash e kena fitu grantin, vina e 50 arë serë. A është ndoshta ma mirë me i mbajt në serë, kështu, në hapësirë të mbyllur, apo jashtë? Pak ma mirë është në serë se jep rendiment ma shumë. Edhe kualiteti është pak ma i lartë. Po. Janë fitimet e mira, Butrint? Fitimet Sa mira shkon janë. çmimi te mjedra, edhe ndoshta prej viteve të mëhershme? Qysh e mban mend ti? Ka qenë ma ndryshe atëherë? Atëherë Fitimet janë konë pak ma të vogla se çmimi u konë ma i vogël. Ndoshta edhe s'e kanë ditë rëndësinë e mjedrës. Nuk u ditë rëndësia e mjedrës. Mhm. Tash mirë, pikat grumbulluese, 3 e gjysë, 4. Historia e tij është dëshmi se gjeneratat e reja po gjejnë veten në bujqësi, duke e parë jo vetëm si një traditë familjare, por edhe si një të ardhme të sigurt e me perspektivë.